Pas shumë vështirësive, Milaimi me familja arriti që të shkonte në kuksin e Shqipërisë. Për fat të keq u ndan nga familja. Refuzonte në ndërkohë që të intervistojnë nga mediat. Kryesisht për shkak që ende po kërkonte familjen që përfundoi në Tiranë. Më në fund vendosi që të bashkëpunonte me BBC-n, që i transmetoi disa nga pamjet e tij. Po ata kishin o Serbi, o UÇK, o dikush të ka dhënë parë shumë të mëme që e ke marrë ti këtë guxim me bo dhe me transmitu në televizion, se e lypsha unë Aslan Bajramin. Më thëshin do të vjenë Aslan Bajramin, Aslan Bajramin nuk ardhë, mësi nuk ardhë Aslan Bajramin, atyre me këta BBC-s mora të vendimin me transmitu. Edhe kanë marrë, e kanë po njëherë një incizimin, Gjorgja Lagia, ka qenë ai kryesori i BBC-s, kur e ka po incizimin, e ka nisë me qajtë. Kurse shqiptari i Shqipëris nuk i pëtë 5 pare, nuk i pëtë. Edhe ty kemi bo një marveshë, na mu më largu ata mu prej Shqipëris. Ata nuk murën kur farë vendimi. Edhe pse e kisha deklaruat gjitha, po bënëm një farë kontrata, e bënëm me ta, nuk bënën kërgjo. A e ka po BBC-a kretin qëzimin? BBC-a e ka po kretin qëzimin. A e ka po, sa e ka marrë kopjen? E ka po, dhe ajo ka marrë kopjen. Kristian Adolfo. E ka marrë kopjen, unë originalin, masanene e ka më dhënë Lulzim Boshës. Si papritur, a ju vizitua dhe nga disa ndërkombëtarë të tjerë. Përkthyesi i tyre ishte Lulzim Basha, tash kryetari i Partisë Demokratike në Shqipëri, që mediat amerikane po ja përmendin disa lidhje të dyshimta financimi me biznese ruse, jo krejt të pasër, e që ai po i mohon. A jemi lejnë bëllanica ti, sa shpo, a bonë sa me zbrit posht, kom zbrit posht, më kanë morë, kanë qumë një si salone, kuzhin. Pra ati momente dhe në ora 6 me nxes deklarat që kemi dhonë. Ata kanë incizu, ka? Ata kanë incizu, ata kanë marrë kopjen, originalin e kanë marrë, që ja kom dërzu Lulzim Boshës. Marveshja ka qenë, që për këthy si gjyqit Hagës, për këthy si tyne, a i ka arë bashkë me ta. Që e kom pasë edhe, ati indionit e kom pasu në, se ka qenë indion, Raja Morgan. Kom pasu edhe vizit kartën e tina, Raja quat, është indion, Raja Morgan, Morguna, me qështu ma shkur dyqysh, Raja se haroj ku remnin e ti. Me to kem bo bisedna, unë të ajo kasetan, po mu më largu ju.